Jemi përsëri drejt për drejt, ndërruar shikues të herë, do të shkojmë tek mbledhja e Komisionit të Ekonomisë, ka fjallën zoti Braçe për momentin. E rritjes ekonomike që publikohen çdo tre muaj, bujësia vazhdon të jetë me shifra të ndryshme nga sektorët e tjerë. Pyetja e fundit që kam, si e parashikoni ju inflacionin për muajt që vijnë? Dhe, që impakt do ketë, jo thjesht ke këto shtresat nevojë, po mbi gjitha, ke çmimet e prodhimit, ku përveç ndërtimit, ne nuk ndërhyjmë asë gjikundi tjetër. Pra, përveç ndërtimit, në të gjitha sektorët e tjerë, ku ne kemi prodhim, ne nuk ndërhyjmë. Dhe si e planifikoni, si e parashikoni ju inflacionin dhe ndikimin që do të ketë mbi prodhimin në radhë të parë. Prodhimi lidhet me punësimin, etj. Pastaj mbi të gjithë masën e rrogtarëve. Qoftë ata të shtetit, qoftë ata të privatit. Faleminderit.